Nga anë tjetër, nëse du të krasonim këtë ceremoni për cjellje në mbretreshës Elizabeth, me ceremoni të tila të njashme, me momente të tila të rëndësishme në historinë e monarkisë britanike, përfshiktu edhe uh, varimin apo për cjellje në Lady Dianas. Kjo ka qërë me madhja. Kjo ishte me madhja. Absolutisht. Jo vetëm nga numrat, se sot me ndodhë që kanë qenë rrëtë 2 milionë, uh, anglesë dhe jo vetëm anglesë, të cilët kanë shkuar uh, dhe kanë pritë me ditë të tëra për të zë një vënd në mall që është vëndi për para palatit Buckingham, që është e gulevardi famëshëm, apo dhe në vëndet tjera këtë kishin akses dhe të shikoni së farë pëndote, por edhe vetë fakti që pritjet për të shkuar për të bërë omarë mbretëreshës, bërë shkon nga 36 dhe 20 orë, flet uh, jashë zakonisht shumë për vendosmin e këtyre njëzë për të tërguar respektin e minjojnë për kontributin dhe vepër në mbretëreshtës gjatë mbretërimit saj. Shqy që uh, Ky, kjo shifre të e kalon numërin e atyre që morën pjesë në funeralin e princesës Diana. Diana. Për shumë për nënë, në, në mbretë reshë, qenë vetëm 200.000 veta që kanë shkuar për të bërë omajë. Në një farë mënyre të gjitha të perceptimin që ishte kryuar pak edhe nga mediat për shkak të atyre për plasjeve dhe njëjarjeve brënda familjes, që nga vdekja e princesë Dianës edhe mënyrën se si familia më pas ishte konfiguruar, ikja e mbretëreshës reshës Elizabeth të që ajo e kishtë në e popullit, apo ja? Absolutisht shumë. E konfirmoj me... që njerëzit data e donin pa mbashtisht pikë pyetje dhe ë uh... ka qenë në momente të caktuara. Një njerëz që i bënte që... të gjithë të ndjeshin mirë, buzëqeshni. Sepse i kishte atë ëmbëlsinë që urtësinë, urtësinë, atë imazhin e një atë njeriu të respektuar të familjes që është shtylla. dhe kjo e reflektonte atë dhe ndaj dhe britanikët treguan atë që, që treguan. Për shembull, ajo vërtet vdiq në Skocë që ishte një vërtet, një, një sinjal për të reguar s'ko ne kemi 100 vjetë që jemi bashkë, por edhe parlamentit këshu më radhë. Por mënyra se si e përcollën s'ko se po të shikosh pasaj s'ko të me anglesi, zhjen me kontaret me futbolën e këshu më radhë, është tjetër histori. Po kërë vjen puna të këmë bretëreshe... Që në detajet vogla, kupton qasje edhe historiket të, të popullit. Këtus që Balmoral, bal që është të kështjela ku e mbretresha jetonte dhe ndroj jet, është në Skoci, është në, në teritorin Skoces. Kështu që unë me ndoj që... Uh, ka, në, në, ike, në, ka, në ike i bëri bashk? I bëri bashk, po jo vetëm në ike i ka bërë bashk. Edhe, edhe kur ka qenë gjalla i ka bërë bashk, pa që më tepër në ike edhe është një moment shumë i buku reflektimi. Vërtet ka, ka vdekur mbretresha, po unë nuk besu se ka vdekur monarkia.